Pasyra shtypit e kësaj të martë të datës 5 janar 2021 do të filloj pikërisht me gazetën shqiptare. Titulli madh i kësaj gazete për ditën e sotme është dështim me pandemin, Lulzim Basha me Partinë Demokratike, rritje pagash dhe pensionesh. Kryetari i Partisë Demokratike do të zerojmë tarifat e studimit për 90% të studentëve, punësimi prioritet. Intervista flet kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Gronduka, ku shprek zgjedhjet prek të ardhmen, u investua shumë në goditjen e opozitës dhe të Bashës në veçanti. Këto shkrimi do i ndiqni në faqen 2 dhe 3 të gazetës shqiptare. Po nga politika, Edi Rama, Meta blokon në 10 milion euro investim, presidenti Shpifje nuk lejoj shpërdorim fondesh. Për plasja, vjen për rrugën ujftot Orikum. Marveshja për Huan nga fondi Saudit, presidenca, Rama tha e negociua, Ministria e Financave e Mohoj. Për më shumë, shkrimin e Valentina Madani dhe keni në faqen 2 të gazetës shqiptare. Opinionet e ditës sotme në këtë gazet, fillimisht nga Andi Bushati në faqen 20, vaksina një busjeshje e fshehur poshtë maskës. Ndërsa nga Edison Ypi në faqen 21, Bike Boys. Dëshmia, përparimi mori pengë Zhanetën para vrasjes, fleti vllai, motrat e mia bënë 10 fëmijë dhe i shisnin në faqen 7. Pandemia, kurba e COVID-19 pëson rënje të ndjeshme, 185 raste të reja brenda 24 orësh në faqen 12. Dosje, relacioni për Enverin do të shkurtojmë 1915 efektivë të Ministrisë Mbrojtjes, publikohen dy dokumente arkivore të nxjerra nga arkiva e shtetit. Është një dosje përgatitur nga gazetari Dashnor Kaloçi në faqen 14 dhe 15. Detajet e raportimit ministrit Kadri Azbiu që nga ristrukturimi i dikasterit si dhe ato të kundër zbulimit. Gjaçka dhe Peleshi, dy ministrat e rinj betohen në presidencë, Luigi Soreka do vazhdojmë të punojmë së bashku në faqen 6. Vjoj më tej me titujt kryesor të gazetës Panorama, nis skema e 2021, vendimi ndryshojnë pensionet dhe pagat në faqen 14 dhe 15 të gazetës Panorama. Dosja e plotë me dëshmit që farfshiet pas vrasjes dy motrave, dyshimi për trafikimin e fëmijëve. Dëshmia e përparim teles në polici, djali 10 vjeçar, si e vrau mamin dhe tezen në faqen 8 dhe 9 të kësaj gazete. Ditmir Bushati rëfen për herë të parë negociatat për kufirin detar, Greqia presion të padrejtën ndaj Shqipërisë. Ish ministri jashtëm tregon çfarë ndodh në takime dhe ku qëndron në presioni grek, çështja e detit u bë pjesë e agjendës europiane të Shqipërisë. Ekskluzive, kjo intervist në faqen 2, 3 dhe 4, në foto, kryeministri Edi Rama me homologun e ti Mitsotakis, por edhe dy ish ministrat e jashtëm, Ditmir Bushati dhe Nikos Kocias. Libri i ri, çfarë ndodhi në 105 ditët e fundit të Hitlerit në bunker, debati me generalet nga Bashkim Zeneli në faqen 20 dhe 21. Skandali me grabitjen e pronës publike, si u manipulua vendimi lulishtja në Saranë në faqen 7. Qeveria e re, pas votës në kuvënd, dy ministrat betohen tek Ilir Meta në faqen 5. Vendimi shtyhet me 3 muaj afati i kolaudimit për makinat, por jo taksat vjetore në faqen 12. Opinioni kryesor për sot firmoset nga Gron Gjekmarkaj dhe titullohet Genti, Ditmiri dhe Niko në faqen 19. Po ashtu nga Visargjitin, faqen 18 dhe 19, do të lexoni shkrimin që fshihet pas politikës së shpifjeve dhe dukurisë së dëmshme Nishani. Vijoj me titujt e gazetës Koha Jon. 25 prilli, përballje me mafjen e qeverisë, është titulli madh i kësaj gazete. Opozita duhet jetë bashkuar në front, të përballet me çdo skenar të pushtetit dhe të krijoj besim që populli të dalë në votime si një referendum popullor. Instituti Ndërkombëtar për Ballkanin, me qendër në Sloveni,
dhe që raporton edhe në Shtetet e Bashkuara për zhvillimet në rajon, thotë se ndryshimi politik në Shqipëri është i domosdoshëm në 25 prill. Raporti thekson se kryeministri Edi Rama me aktivitetet kriminale mafioze po afron gjithnjë më shumë Shqipërinë me Amerikën Latine dhe jo Bashkimin Evropian, pavarësisht nga fakti se antarësimi i Bashkimit Evropian është qëllim zyrtar politik i Shqipërisë. Për më shumë në faqen 3 të kësaj gazete zbardhet raporti i Institutit IFIMES. Monika Kryemalli, është koha për një qeverisje që vendos interesat e shqiptarve të parat. Në foto, kryetare LSI-s, në faqen 2. Erion Velia, imbjellja një peme, mundësia ideale për të lënë gjurëm në qytet, është kryet bashkjaku i Tiranës, që ka mbjellje një peme me familjen e aktorve fuga. Deklarata, Tedi Blushi, përgjigjet e Edi Ramës, kryeministri ende në detyrë, synon të përfshi presidentin në shkeljet e rënda të marrëveshjes për Vlorë Urikum në faqen 7. Ish kryeministri Sali Berisha për Eliot Engel mirënjohje pakufishme për një mik të rrallë në faqen 6. Ilir Meta, nga debati me burokratët e Komitetit Qendror, tek përfshirja në lëvizjen studentore, rrëfimi i rrallë i kreut të shtetit, për më shumë në faqen 9. Këshilltari Gjerman, Martin Henze, ja plani organizatës Rama për zgjedhjet e 25 prillit, për më shumë në faqen 8. Mjeku Petrit Vargu, përse nuk do të vaksinohen 425.000 të moshuarit direkt pas mjekve, në faqen 7 të gazetës Koha Jonë. Kreu i Partisë Demokratike, Basha me gimnazistët, arsimi, punësimi dhe ofrimi mundësive për të rinj do të jetë prioriteti kryesor në faqen 4. Po ashtu vazhdon historiku, shkrimet më të mira në 30 vjet të gazetës Koha Jonë, botuar në 24 nëntor 1996, Tritan Kokona, sporti shqiptar në prag të kryqëzimit. Kalojmë tek titujt e gazetës Mapo. Partitë afat deri në 25 shkurtë të regjistrojnë koalicionet 110 ditë nga zgjedhjet. Kodi zgjedhoru imponon partive politike që 3 muaj para datës së zgjedhjeve vendosin në lidhje me strategjinë që do ndjekin, pra do të hyjnë në zgjedhje me lista më vete apo koalicionet përbashkëta. Ndërsa nga ana e Partisë Socialiste nuk pritet asnjëherë, pasi ka deklaruar kohë më parë se me 25 prill do të shkojë vetme, është opozita ajo që ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik. Krerët e partive aleate kanë hedhur idenë e hyrjes në zgjedhje me dy lista, ku LSI do të jetë me kandidat të saj, ndërsa Partia Demokratike në listat e Partisë Demokratike. Pra, nga partia më e madhe opozitare ende nuk ka asnjë reagim përveç faktit pohuar më shumë se një herë që opozita do të hyjë bashkuar në këto zgjedhje. Për më shumë në faqen 3 të gazetës MAPO. Në krye të kësaj gazete, këndvështrim mobiliteti i botës në kohë pandemie nga Stanislav Strasburger në faqen 14. Vaksinimi Edi Rama synojmë të fillojmë para javës së 3 të janarit në faqen 5. Projekti dështuar u betuan për Partinë Socialiste përse e braktisën në rilindjen Cakaj dhe Shahini, është një dosje e firmosur nga Blerina Gjoka në faqen 2. Basha, arsimimi dhe punësimi i të rinjve, prioriteti ynë kryesor, takim me gimnazistët, kreu i opozitës kritikoi qeverin për menaxhimin e situatës së pandemisë në shkolla dhe për rënien e cilësisë së arsimit në sistemin parauniversitar. Për më shumë në faqen 4. Të bllokuar integrimi i Shqipërisë në BE, një rrugtim i vështirë në faqen 12. Po ashtu, sot do të keni edhe suplementin MAPO Ekonomi nga faqja 9 deri në faqen 11. Administrimi fiskal, paqartësitë politikës dhe pasojat në taksimin e ekonomisë. Në faqen 7, Armand Mao firmos opinionin të kalosh 2020 në pushtetin e rilindjes. Po në faqen 7, nga Bledar Kurti, 25 prill, jo thjesht zgjedhje, por zgjidhje. Nuk mungon sot rubrika ngërç e Bujar Kapexhiut me digjiturën Dit Festash. Pasyrën e shtypit do të vijoj tani me titujt e gazetës liberale.
a është elektorale vaksina? Është pyetja kryesor e kësaj gazete. Në foto, kryeministri dhe ministrja e ti e shëndetësisë. Pandemia dhe në veçanti sigurimi i vaksinës do të jetë një nga kuajt e betejës elektorale të këtyre zgjedhjeve. Vërteta qëndronë mes nxitimit kryeministit për deklaruar siguruar vaksinën dhe kundërshtimit total të kreut opozitës se kemi të bëjmë me mashtrim. Për më shumë në faqen 2 dhe 3 të gazetës liberale. Rama Meta, akuza për blokimin e lungomares, është një tjetër shkrim i rëndësishëm, kryeministri tha se nga fillimi i muajit nëntor presim autorizimin formal të presidentit në faqen 5. Shqipëria ndër 10 vendet me rënien më të madhe në Europë në sektorin e turizmit, pandemia dhe masat e mbrojtjes nga virus i COVID-19 në faqen 4. Anketa në tregti, hotele dhe fabrika punohet më gjatë në arsim dhe shëndetësi më pak, është një studim që boton Gazeta Liberale. Editoriali për sot firmoset nga Franco Venturini dhe titullohet Biden dhe Europa. Era ka ndryshuar, por është e gabuar të ketë shumë miklime në faqen 7. Nga Njeza Gjaferaj në faqen 6 do të lexoni shkrimin qeveria dhe ministrat si CEO-t. Ne do vijojmë tani me titullin kryesor të gazetës Tema. Titulli i madh i kësaj gazete është Misteri, një rotacioni me shumë enigma brenda. Analiza mbi opozitën dhe një pikpyetje, kush është kryekomandanti i saj? Në foto, kryetari i opozitës Lulzim Basha dhe kryetare Elvi Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi. Për më shumë në faqen 3 të gazetës Tema. Proces verbalet, si e shantazhoi Meta Sali Berishën me një video skandal për shkëlzenin, ndërsa tani janë miqë dhe kanë lidhur fatin e tyre me njëri tjetrin faqen 4 dhe 5. Anketa, nga 1990 në 2019 janë kthyer nga emigracionin mbi 95-96.000 shqiptar, shumica pa dëshirë, pjesa më e madhe në gjendje të rëndë ekonomike. Për më shumë këtë shkrim të lexoni në faqen 6. Dosje, historia e panjore filloroi si të dedë që ngriu në shtyll, familja thiri në dasmë aktorin Rikard Larja, para ndjenja e trishte asaj që ndodhi dhe dyshimet se do të ishte aratisur për në Jugoslavi. Për më shumë në faqen 10 dhe 11 të gazetës Tema. Analiza Turqia e tronditur që Shqipëria pranoi zjerimin me 12 milje nga Greqia në faqen 12 dhe 13. Ekzekutimi dy motrave, detajet e frikshme, çfshiej mes tyre dhe vrasësit për parim Tela në faqen 7. Po ashtu si çdo ditë, rubrika satirike Antena brenda familjes, Bilushi i Metës shpjegon në deklaratën e Metës për detin me Greqinë. Editoriali për sot firmoset nga drejtori i kësaj gazete me robazë dhe titullohet Vajtimi hipokrit për largimin e kongresmenit Engel në faqen 8. Nga Pajtim Bello, opozita e vërteta dhe digniteti i qytetarve në faqen 8 dhe 9. Nga Frok Çupi, general megafoni dhe mjerimi në faqen 9. Dhe nga Alfred Peza, tri rrugët që po e çojnë opozitën drejt humbjes më 25 prill në të njëjtën faqe. Jo, me titull të gazetës Koha Ditore, titulli kryesor i kësaj gazete është Gjykata Kushtetuese në Sikletë vonon publikimin e akt gjykimit. Presidencës nuk i është hapur ende rruga për të shpallur zgjedhjet e parakoshme. Zyra ushtryse së detyrës së presidentes nuk ka asnjë indikacion kohor se kur do t'i dorëzohet akt gjykimi i plot i gjykatës kushtetuese në mënyrë që t'i hapet rrugë shpalljes së zgjedhjeve të reja. Të hënën janë mbushur 2 javë prej nxjerrjes së informatës për vendimin sipas të cilit zgjedhja e qeverisë Hoti nuk ishte në pajtueshmëri me kushtetutën. Shkrimin e Fitim Gashit e keni në faqen e parë dhe viewer në atë të tret. Foto e ditës nga Driton Paçarada. Shumë nga mërgjimtarët që erdhën për festat e fundvitit në Kosovë, tashmë kanë përfunduar pushimet e tyre. Kthimi i përgjithshëm i tyre në vendet ku jetojnë dhe punojnë ka bërë që të krijohen rrallë të gjata të pritjeve në pikat kufitare. Në foto është pikërisht vargu i gjatë i makinave.
Bugjeti 2021, vetëm 86 milion euro subvencione për biznese dhe qytetar. Rimëkëmbja ekonomike nuk është vendosur si prioritet në bugjetin e përkohshëm. Shkrimin e Sanije Jusufi të keni faqin e parë vjuar në atë të dytë. Portret, Kris Lekaj, muzikanti i shumashëm dhe larkpamës në faqen 13 të kësaj gazete. Në kryet gazetës Koha Ditore, Ministria e Arsimit anullon tenderin 1.280.000 euro në faqen 2. Analizë, legislatura shterpe në faqen 3. Stadiumi Air Albania është qendër e vaksinimit anti-Covid në Shqipëri në faqen 4. Donald Trumpi mund të hetohet shkaku i kërkesës për vota në Georgia të Shteteve të Bashkuara në faqen 6. Shohim tani titujt e gazetës Koha e Shkupit, korridori që lidh shqiptarët, iniciativa 8, bëhet fjalë gjithmonë për korridorin 8. Ministri i Punëve të Jashtme Bojar Osmani ka kërkuar që përgjatë korridorit 8 të ndërtohet një platformë politike që do të jetë forum plotësues për avancimin e bashkëpunimit të ndërsjellë. Për më shumë në faqen 3. Viti plot sfida edhe për komunën e Bervenicës. Një tjetër intervistë të Bashkuar për Kulturë, shkrimin do ta keni në faqen 16. Si transformoi pandemia krimin global në faqen 9, prodhimet e Kosovës në tregun e Serbisë në faqen 8 të gazetës Koha. Tjetër intervistë, situatë jo stabile, por nën kontroll në faqen 6 të kësaj gazete, bëhet fjalë pikërisht për situatën e COVID-19 Maqedoninë e Veriut. Rrjetet sociale, vetvrasje me TikTok në faqen 7, vetingu, pastrimi i gjyqësorit, kusht për drejtësit pavarur në faqen 4 të gazetes Koha. Miru pafshim në Kosovën e Lirë, rubrika forum, shkruan Veton Suroi në faqen 10. Koha për speciale, nga faqa 12 dhe në faqen 14. Dhe e fundit e përdiqme për sot, është pikërisht Panorama Sport, zgjidhja për sulmin, Tirana godet me Taulant të Seferin. Vangjeli drejt divorcit me kampionet, synohen dy blerje të tjera. Bar dhe Blu uazojnë nga Young Boys, lojtarin e kombëtares shqiptare. Për më shumë në faqen 4 dhe 5. Partizanit i hapet Mercatoja, gati blerit e mëdha për titullin, prapa skenat pas vendimit të kas në faqen 2 dhe 3. Komenti për sot, firmoset pikërish nga Jetmir Halilaj, kredaktori gazetes Panorama Sport, viti i qudirave që lan pas në faqen 8. Personazhi 2020-s, Egbo, Kunja Tiranës, sondazhi i gazetes, Vllaznia peshkon në Kosovë, Kuksi do një braziliana, pra të rejat nga Merkato, Shkodranët kërkojnë me sfushorin Kuç nga Ballkani, Verlindorët oferti shyllit të Shkëndis, në faqin 6 dhe 7. Trajneri i ri, Kamarata, pse zgjodha Apollonin dhe lash Dinamo në faqen 9. Nga sportin në përbotë, nesër kryendeshja, Leao sfidon Juven dhe CR7-ën, erdhi ora e Milanit në faqen 14 dhe në faqen 17. Fituan me 6 gola, por Conte i bën zbor Vidalit në faqen 18. Bayern Munich, Flick tregon pikën e dobët, flëm në pjesë të para në faqen 18. Barcelona, Messi vendimtar edhe pa gol, Kuman nuk beson tek titulli në faqen 20. Nis presionin ndaj Ramosit, por Ali siguron Alabën në faqen 21 të kësaj gazete. Mirë, pra këto ishin titujt kryesor të shtypit përditshëm, me njëherë fjalën kolegës Sibora Bitri.